për shëndetje. Tema tjetër që do të shikojmë nga biologjia 11 është cikli menstrual dhe ndikimi i hormoneve FSH dhe LH në ciklin e vezores tek femrat e njeriut. Pikat kryesore ose çështjet kryesore kur ne do të përqendrohemi për këtë temë janë: së pari, A, organet e sistemit riprodhues femëror. Cilat janë organet që ndërtojnë sistemin riprodhues femëror? Së dyti, fazat e ciklit të vezores tek femra. Së treti, hormonet që ndikojnë në fazat e ciklit të vezores. Dhe së katërti, do të themi në fund se ç'kuptojmë me cikël menstrual. Pra, kuptimin e temës ne do ta nxjerrim pasi të trajtojmë këto pikat që thamë më lartë. Po cilat janë organet e sistemit riprodhues femëror? Le të shikojmë, tu kam paraqitur një skem të prerjes gjatësore të sistemit riprodhues femëror tek njeriu. Sistemi riprodhues femëror ndërtohet nga organet që janë vezoret, dy vezoret, femra ka dy vezore në zgavrën e barkut, të cilat lidhen me lidhëse me mitrën, kjo është mitra ose uterusi, që zakonisht ka formën një dardhe, e cila vazhdon pastaj me gypin dalës, që është vagina, ka gypat vezë për cielës ose oviduktet, gypat vezë për cielës ose oviduktet. Kemi në muret e brëndshme të mitrës, shikojmë që ato trashen gjatë fazave të ciklit të vezores dhe oviduktet komunikojnë me vezoren me një pjesë në formë hinke. Oviduktet quhen ndryshe gypat e Falopit ose gypat vezë për cielës. Vezorja përmban brenda saj këto që ne kemi paraqitur si fshikëza që quhen folikulat. Folikulat janë fshikëza që formohen në muret e vezores dhe që mbajnë brenda qelizën vezë të papjekur. Pasi u njohëm me organet që ndërtojnë sistemin riprodhues femëror, le të kalojmë tek pika tjetër, fazat e ciklit të vezores. Vezoret punojnë me cikle, nuk prodhojnë vezë vazhdimisht. Dhe një cikël i vezores zgjat afërsisht një muaj ose 4 javë, të cilat ne kemi paraqitur në grafikët që kemi këtu. Këtu kam paraqitur në boshtin e abshisave tre fazat e ciklit të vezores: faza folikulare, faza e ovulimit dhe faza tjetër luteale. Pra, vezoret punojnë me cikle. Ato prodhojnë një vezë në një cikël ose në një muaj. Një muaj njëra vezore dhe një muaj vezorja tjetër. Atëherë, çfarë ndodh në tre fazat e ciklit të vezores? Faza folikulare, ku unë e kam paraqitur në boshtin e abshisave, kemi paraqitur kohën në javë, java e parë, java e dytë, java e tretë dhe java e katërt. Në dy javët e para quhet faza folikulare. Pse ka marrë këtë emër? Sepse formohen pikërisht folikulat që ne i treguam tek vezorja. Folikulat që ishin fshikëza që formohen në muret e vezores. Folikulat për formimin e tyre, për rritjen dhe maturimin e tyre ndikon një hormon. Për folikulat ndikon hormoni FSH që ne i kemi paraqitur në këtë grafik. Hormoni folikulo stimulues. Roli i këtij hormoni është që të nxjisë formimin e folikulave, rritjen dhe maturimin e tyre. Hormoni FSH, siç e shikojmë në grafik, është në sasinë më të madhe
në fazën e dytë, në fazën e ovulimit, fazën e dytë të ciklit të vezores. Dhe ky hormon fillon pra në fazën folikulare të prodhohet dhe arrin maksimumin e përqëndrimit të tij në gjak në fazën e ovulimit. Pra, një nga hormonet që merr pjesë në ciklin e vezores është hormoni folikulostimulues, FSH. Hormoni folikulostimulues, që është një hormon i pjesës së përparme të hipofizës ose adenohipofiza. Një tjetër fazë e ciklit të vezores është ovulimi, faza e dytë, që zgjat vetëm një ditë. Ndërsa faza folikulare zgjat 14 plus minus 4 ditë, ovulimi zgjat vetëm një ditë. Por çfarë është ovulimi? Ovulimi është faza kur veza, shikojmë këtu, veza del nga vezorja për në ovidukt. Është faza kur folikula e maturuar çahet dhe veza del në ovidukt. Ky quhet ovulim. Dhe për këtë proces që folikula dhe muret e vezores të çahen, ndikon hormoni tjetër, që është estradioli. Pikërisht, folikulat janë ato që prodhojnë një hormon që quhet hormoni estradiol. Pra folikulat nuk kanë funksion vetëm të mbajnë dhe të mbajnë vezën brenda tyre, por ato shërbejnë dhe si gjendër endokrine. Kanë dhe rol endokrin, sepse prodhojnë hormonin estradiol. Atëherë, pasi prodhohet ky hormoni estradiol, është pikërisht edhe hormoni tjetër LH, hormoni luteinizues, edhe ky hormon i adenohipofizës, pjesës së përparme të hipofizës, që ndihmon në çarjen e folikulës dhe të murit të vezores. Dhe që pikërisht dhe ky hormon e ka përqendrimin më të madh në gjak në fazën e ovulimit. Ta shikojmë në grafikun që kemi paraqitur këtu. Hormoni, ky është hormoni LH, që kjo është faza e ovulimit në javën e dytë, faza e ovulimit, dhe këto dy hormone e kanë përqendrimin më të lartë në gjak në fazën e ovulimit. Po sidomos hormoni luteinizues është ai që me sasinë e lartë të tij në gjak ndihmon në ciklin e vezores, ndihmon në çarjen e folikulës dhe të mureve të vezores për të dalë jashtë veza nga vezorja në ovidukte ose në gypat vezë përcjellës. Pasi çahet folikula, fillon faza e tretë, që është faza luteale. Luteum do të thotë i verdh. Është faza kur formohet trupi i verdh. Trupi i verdh formohet nga mbetjet e folikulës. Mbetjet e folikulës brenda vezores prodhojnë, fillojnë të shërbejnë si gjendër endokrine dhe prodhojnë një hormon tjetër, që është hormoni progesteroni. Pra hormoni tjetër i vezores është progesteroni. Estradioli dhe progesteroni janë dy hormone të vezores. Estradiolin e prodhojnë folikulat, progesteronin e prodhon trupi i verdh. Por dhe dy hormonet e hipofizës që ne i paraqitëm në këtë grafik janë dy hormone që ndikojnë në ciklin e vezores dhe që e kishin përqendrimin më të lartë në gjak në fazën e ovulimit ose ovulacionit, që quhet ndryshe. Por çfarë roli ka ky hormoni progesteron? Po ta shikojmë paraqitjen në grafik. Estradioli kishte përqendrimin më të madh në gjak, përqendrimin më të madh në gjak në fazën e folikulare, në fazën e parë të ciklit të vezores. Ndërsa progesteroni e ka përqendrimin më të madh, siç e shikojmë, maksimumin e përqendrimit në fazën luteale. Por çfarë roli ka progesteroni? Progesteroni ndihmon në trashjen e mureve të mitrës. Po të shikojmë në këtë grafikun këtu, unë kam paraqitur trashjen e mureve të mitrës në tre fazat e ciklit të vezores.
Fillimisht, në fillim të ciklit, muret fillojnë të trashen. Dhe këto që kam paraqitur këtu janë kapilar gjaku, të cilët janë të shumt në muret e mitrës. Trashësia e muret të mitrës vjen duke u rritur në fazën folikulare, ovulimi dhe luteale, dhe për këtë ndihmon hormoni progesteron. Po pse duhet të trashen këto muret e mitrës? Të pasurohen me kapilar gjaku, të bëhen në formën e një mase sfungjerore, me qëllim që aty të do të ngulitet embrioni dhe embrioni të ketë mundësi të ushqehet me kapilarët e gjakut të mureve të mitrës, derisa ai të filloj të ushqehet vetë me kapilarët e gjakut të tij. Por fillimisht ushqehet me kapilarët e gjakut të mureve të mitrës. Pra progesteroni mban, bën të mundur që të mbaj trashësinë e mureve të mitrës për të krijuar kushte për zhvillimin e një embrioni të mundshëm nëse veza plenohet në rrugët femërore. Por, nëse veza nuk plenohet, në fund të ciklit të vezores, shikojmë që muret e mitrës vijnë dhe bëhen më të holla, shkatërrohen. Në fund të ciklit vezores shkatërrohen. Pse? Sepse vetë trupi i verdh që prodhon të progesteronin shkatërrohet. Kjo çon në ulin e sasisë së këtij hormoni, progesteron, të vezores, për rjedhoj, kjo çon në shkatrimin e mureve të mitrës, në çarjen e enëve të gjakut, që njihet me emrin menstruacion. Pra, cikli i vezores fillon me ditën e parë të menstruacioneve dhe vazhdon me fazat e tij folikulare që formohet folikula, ovulimit që ishte një ditë e vetme, në ditën kur mbaron faza folikulare, që tha mund të zgjas 14 ditë ose plus minus 4 ditë, dhe kjo është faza ku mund të ndodhi plenimi i vezës, vetëm në fazën e ovulimit. Dhe nëse veza nuk plenohet në fazën e ovulimit, ajo shkatrohet dhe mbetjet dalin jashtë përmes qafës së mitrës. Ndërkohë nëse veza do të plenohet, ne thamë që është pikërisht trupi i verdh që do të prodhoj progesteronin, i cili do të ndihmoj në trashësin e mureve të mitrës gjatë fazës së shtatzanis. Dhe nëse nuk ka plenim të vezës, tha, kuptohet që edhe trupi i verdh shkatrohet në fund të ciklit dhe progesteroni do të paksohet dhe rifillon përsëri cikli nga e para. Atëherë, le t'japim tani kuptimin për temën e që kemi sot, të shkuptojmë me cikël menstrual. Cikli që përfshin formimin e vezës, çarjen e folikulës dhe daljen e vezës në rrugët femërore, në ovidukte, si dhe ndryshimet që pësojnë muret e mitrës, njihet me emrin cikli menstrual. Pra cikli që përfshin formimin e vezës, daljen e saj në rrugët femërore dhe ndryshimet e trashësisë së mureve të mitrës është cikli menstrual. Pra le t'i përmbledhim dhe njëherë pikat kryesore të kësaj teme. Sqaruam organet e sistemit riprodhues femëror, që ishin vezoret, dy vezoret në zgavrën e barkut, janë oviduktet ose gypat vezëpërcjellës, është mitra që vazhdon me vaginë. Sqaruam fazat e ciklit të vezores, të cilat ishin tre. Le t'i shikojmë dhe njëherë te grafiku. Faza folikulare, faza e parë e ciklit vezores, ovulimi, faza e dytë dhe faza luteale, që është pjesa tjetër e ciklit pas fazës së ovulimit. Dhe gjithë cikli ne thamë që zgjat afërsisht 28 ditë ose 4 javë. Sqaruam gjithashtu hormonet, hormonet që ndikojnë në fazat e ciklit të vezores, që ishin hormoni FSH, hormoni folikulostimulues, hormoni LH, hormoni luteinizues, që ishin hormonet të adenohipofizës, pjesës përpara të hipofizës, dhe që e kishin përqendrimin më të lartë në fazën e ovulimit të ciklit vezores, dhe hormoni estradioli dhe progesteroni, që ishin dy hormone të vezores
përkasisht estradiolin që e prodhon folikulat dhe progesteronin që e prodhon të trupi verdh që formoi mbasi shkatërroheshin folikulat. Dhe përqendrimi i tyre ndryshonte në tre fazat e ciklit të vezores që ne i paraqitëm me këto grafik. Dhe në fund dham kuptimin e ciklit e termit cikël menstrual. Miru pafshim.